Nga kjo mbrëmje mjaft e veçantë të organizuar nga ambasada e Shqipërisë në Kosovë, ku kishte një program të pasur muzikor, ushqime tradicionale shqiptare dhe po ashtu pjesëmarrës përfaqësues të korit diplomatik dhe të shtetit të Kosovës, do të kalojmë tek një informacion tjetër. Do të flasim për një promovim libri, një libër mjaft i veçantë i cili është promovuar gjatë ditës së djeshme në shtëpinë e kulturës në qytetin e Klinës, ku bëhet fjalë për librin Trëndafilat e pranverës të bashkautorëve të martirizuar Smail Sefer Manaj dhe Ylli Ram Manaj. Ky libër është me poezi dhe copëza ditari të shkruara nga vitin 1989 e deri në fund të marsit të vitit 1999, kur dy autorët bashkë me 85 qytetarë të tjerë të Klinës, pas qëndrimit të disa ditorë në Kralan të Gjakovës, ishin rëmbyer nga forcat serbe për të zhdukur pa gjurmë. Ju pjesëmarrës dhe të gjithë të pranishëm. Dorëshkrimet janë shenja e kujtesës, të cilat ruhen për të mbajtur mend kohën dhe njerëzit. Poezi dhe dorëshkrimet e bashkautorëve tashmë të martirizuar Smail dhe Ylli Manaj u botuan e librin me titull Trëndafilat e pranverës. Sala shtëpisë kulturës në komunën e Klinës ishte mbushur me familjarë dhe bashkëqytetarë të autorëve, familjarë të dëshmorëve dhe familjarë të zhdukurëve tjerë nga lufta e fundit në vend. Promovimi i filloi me vargjet e poezisë autorit Smail Manaj, nuk mund më bëjnë asgjë. Kur vet jam çdo njeri nga ju, nuk mund më bëjnë asgjë miku. Poezi e shkruar në dhjetor të vitit 1989, të cilën për të pranishmit e interpretoi Valdon Maloku. Kur vet jam gëzimi, a thua, qëfar prez valë kur me ndoj ashtu? Për të vazhduar me një minut heshtje në ndërim të dy autorëve të librit, të cilët nuk janë më në mesin tonë, pasi në fund të muajit mars të vitit 1999, bashkë me 10 qytetarë tjerë të komunës e Klinës, u morën dhunshëm nga forcat serbe në Kralan të Gjakovës. Kryetari i komunës e Klinës, Zenon Eleza, i tha se përmes këtij libri po e kthejmë kujtesën në një kohë kur krimi e dhunimi ishin sindromi një regjimi, i cili shfrytëzoi pushtetin për të dënuar popullatën deri në krim të njerëzimit. Edhe Smaili edhe Ylli me vargjet e tyre për të gjallë vetes i kanë siguruar pavdekësinë. Lavdi jetës dhe veprës së këtyre dy krijuesve martirë të kombit, Smaili dhe Ylli Manaj, lavdi e përjeshme për të gjithë të rënët e këtij kombi. Redaktori i librit, profesor doktor Vebim Iftari, pohoi se kishte mjaft të vështirë të flasë për librin, pasi dorëshkrimet e poezive dhe të ditarit i kishte pasur në duar, dhe se kjo ka bërë që të lidhet me kujtimin dhe dëshminë që ata kanë lënë në jetë. Kam pas po kështu rastin që të bashkjetoj, bashkëndjej, e të bashkëpërjetoj atë që Smaili dhe Ylli na kanë lënë si dëshminë. Kam pas mundësinë që të ringjallë kujtime për ta e për gjithë të kaluarën tonë përbashkë dhe kësisoj të mund të japë një kontribut sa do të vogël në lënjen të eksaj dëshmije si dëshmi për ne e për brezat që do të vijë. Shkrimtari dhe studiues i letërsis, profesor Hajdin Morina, pohoi se libri i autorëve Smail dhe Ylli Manaj, botim postmortum e perceptoi si një zë që vjen nga një kohë që nuk duhet harruar. Si një gjurmë dhe për e themi bashkë jushem, për e përseptoha dhe si bëthim dhe si cytje për një katarzë, personale dhe kolektive për të cilin kemi nevojë. Për grishje, për të takuar me vetë vetën tonë dhe për të lexuar e vlerësuar veprime tona dhe formimin e qëndrimeve tona në raport me lirin, shtetin, qytetarinë demokratike, në raport me vlerën e filimit të terenve dhe amanetet e tyre, përfshirë këtë Smailin dhe Yllin, pra të vlerësojnë veprimet dhe qëndrimet tona në shoqëri, në aktivitetet kulturore, sociale, politike, shoqata e kudo që veprojmë. Krijuesi Mikel Gojani, në kumtesën e tij me titull Vargjet që i mbijetuan soldateskës serbe, por jo edhe autorët, tha se edhe 20 vjet pas mungesës së këtyre dy krijuesve martir, familjarët dhe gjithë të tjerët vazhdojnë të ndjejnë zbrastirën dhe nevojën për ta. E arsyeja është shumë e madhe dhe tepër e fuqishme. Prania e tyre me zhanre të dëshme të shkrimit,
u jep letra Shqipe një ndjenjë karakterizuese të dhëmbjes se një shkallë të lartë, duke i ndarë këto notat të dhëmbjes për çdo ditë të jetës së tyre shpirtërore. Përgjithsisht, shkrimet e tyre, bota e tyre brendshme, shumë e cilte, i japin dy kohë të kundërta jetës, dashurinë dhe humanizmin që çdojnë në anën e bukurisë së jetës, si dhe tragjedinë e dhëmbjen që gjenden gjithni në krahun e pasojave që shkakton e keqja në jetë. Do të mundohem që mendimin në ngjyrës së djathtë të shprehë fjalët e gjumësar. Moment emocionues ishte edhe interpretimi një copëse të ditarit të Yllmanajt, të cilin autori e kishte shkruar në dhjetor të vitit 1997. Por jo në shkollë, është një ditë e zakonshme jetësime, apo e rinisime, që po shkon drejt shkolljes e gjithnjë paliri e adhëllëtim. Ramanaj, përfaqësuesi i familjes Manaj, pasi falenderoi pjesëmarrësit në promovim, tha se motivi kryesor për botimin e këtij libri ishte që të nxirren dhe të shohin dritë porositë e tyre dhe preokupimet, të cilat ishin jo vetëm të autorëve, por edhe të gjeneratës së tyre. Shihet nga këto pak vargje se edhe Ismaili, edhe Ylli, edhe kolegët e tyre e kishin bërë shpirtin se çka populli lirinë e vet për pushtimin për atë liri, të cilën patjesisht nuk e pretë. Dhe ta s'keshin që ka jetin ma shumë për vjeti. Ismaili, që u përjashtu nga racistët dhe racistët e regjimit, dhe në ditët e fundit jetës e ti punoj fizikisht. Ylli kalon pak shkrimë dhe kalon në kujdimin për një të përkushtumi për të zonë dhije, për të përkushtu sa më shumë, për të u përgatit, për të vënë gjithnjë më shumë për vetën, për familjen dhe për kohën. Libri Trëndafilat e Pranverës, botuar postmortem me poezitë e autorit Smail Manaj dhe me copës nga ditari Ylli Manaj, u organizua në përkujdesin e komunës e Klinës, përkatësisht e kryetarit e komunës, profesor doktor Zenon Elezaj.